Në një farë mënyre jemi me fat, ju e thatë, sepse kemi burimet hidrike dhe jemi 100% me energji të ripërtëritshme, nuk kemi energji nga karburantet fosile. Pra, këtu jemi tek niveli më i lartë i renditjes në këtë botë të re. Mos harroni si do qoftë që hydro, pra burime ujore, do të thotë që ne varemi nga humori Allahut. Kur Allah qesh shumë dhe nuk qan, atëhere nuk kemi shi dhe kështu na duhet t'i drejtohemi importit dhe më pas kjo bëhet e vështirë. Ajo çfarë kemi bërë në këtë dekadë të fundit është të investojmë shumë në energjinë diellore dhe atë të erës dhe të krijojmë një portofol burimesh të ekuilibruara në mënyrë të tillë që ne të mos kemi më nevojë t'i drejtohemi importit dhe të jemi plotësisht sovran, duke pasur 100% të energji të gjelbër. Plani po ecën mirë dhe besojmë se në fund të 2028-ës do të jemi plotësisht sovran, nuk do të blejmë më energji nga jashtë. Ndërkohë, siç e thatë, kemi një bashkëpunim strategjik dhe, me qëra fjala, dua të them se kjo ka ndodhur fal këtij vendi e fal udhëheqësit të madh tuaj që ka vizionin e njerëzimit që shkon përtej kufijve. Dhe si që pam edhe gjatë çmimeve Zayed, ai mendon t'i shërbej njerëzimit dhe të prek jetën e qindra miliona njerëzve jashtë vendit tuaj dhe kjo është diçka që as Kombet e Bashkuara në tërësi nuk mund pretendojnë se e kanë bërë.